E meriton Edi Rama një mandat të tretë? Më mirë Edi Rama se sa një tjetër. Pse do thoshe? Ai për sa e ka drejtuar Tiranën, Shqipnin, ai e ka bën me mençuri. Ai kupton? E ka lënë popullin bluj, si do popullin, si do. Nuk ka ndërhyrë ai që, ore, keni bo gabimi, jo? Se kështu, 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 ajo është grindje mas ne, për të duk një tjetër. Për të pa që sa i aftë është individi që hyni.